Në dita jon, dhe shojmë pak tani se si do t'jetë moti edhe në ditët në vazhdim, do t'jetë ngrohtë njësoj si sot, apo do t'jetë akoma dhe më ngrohtë, na e thot Tanja Pora. Ne i tham paka shumë një tendencë përgjithshme për këtë javë, moti i qëndrueshëm gjatë gjithë javës. Kemi orët e natës dhe të mëngjesit relativisht të freskëta, ndërsa gjatë ditës temperatura mjaft e larta. Startojmë sot me një maksimum prej 19 gradësh në rang territori, ndërkohë për ditët vijuese do të jemi sërish në 19 apo 20 gradë Celsius. Situatë kjo deri ditën e njëjtë. Pas të njëjtës presim më shumë se 20 gradë Celsius. Përse i përket vlerave të mëngjesit, kemi luhat e kri të leta, sot jemi në minus 2, edhe për ditën e vijim, minus 1, minus 2. Nuk prite ndryshime shumë të ndishme të vlerave termike gjatë orëve të mëngjesit, si kundër edhe në orët e mesditës. Përse i përket tablos sinoptike, këthjelime dhe vranësira të leta dhe kalimtare deri të mërkurën, pas të mërkurës dhe në vijim, kemi vranësira më të dukshme në të gjithë territorin, edhe gjatë pjesës së parë të ditës, por edhe pas dite, megjithatë, nuk ka rreshje në territor deri të njëjtën, por edhe, do thosha për te të njëjtës, mungojnë rreshjet në territorin shqiptar, si kundër edhe në rajonin e Ballkanit, është e njëjta tablo. Shqipëria në qendër dhe fqinjet, Malezi, Kosova dhe Maqedonia, kanë pak a shumë të njëjtën tablo, ku termometri nuk shënon ndryshime të theksuara, tabloja sinoptik është thjellim me vranësira kalimtare të leta deri te mërkurën, pas mërkurës vranësira më të dukshme pareshje. Tanja, duhet shqetësohemi për një dimër të tillë me këtë lloj temperaturash apo është diçka normale? Dimri deri këtë momenti që flasim, ne kemi thënë dhe shumë herët, Kris dhe Ulona, është një dimër më i ngrohtë, shumë i ngrohtë sa një dimër normal, jo vetëm për Ballkanin, por përgjithsisht për Europën jugore. Presim në ditën e dytë të shkurtit një periudhë të acartë, por si do që tjetë, ajo do tjetë një periudhë 5-7 ditore, ku temperaturat nuk e përmbysin do të këtë tablo, këtë anomali pozitive që kemi ne. Pra pastaj temperaturave pak më normale, aq 5-7 ditë maksimumin, do të ketë një hyrje të masëverë shumë të ftohta, por kjo nuk e ndryshon atë vazhdim e gjithë këtyre ditëve të dimrit që kanë qenë, përgjithsisht kanë qenë shumë më të ngrota se sa një dimër normal. Vërtet. Okej, faleminderit Tanja shumë për informacionet. Ne shohim tani.